Hello, mirë mëngjes, orë është jeni mirë. Unë në kam shumë që jam zhuar, ishte ora 6:30 kur u zhua për Tomasin, e bëra gati, bëra një ndush, prandaj flokët i kam pak të lagura, dhe do të bëjmë gati për ditën, por, për para se të bëhesha gati për ditën, bëra një mini TikTok. Kanë filluar që të pëlqejnë shumë, se janë të shkurtra, janë të shpejta, mund të mbarosh punë për të shpjeguar një gjë në 5 sekonda ose 1 minutë maksimumi. Kështu që prandaj kanë filluar që të bëjnë disa TikToks të veçëm. Por duke qenë se isha në kuzhinë, edhe dje bëra një Q&A dhe merrën shumë pyetje mbi ushqimin e Tomasit si gjithmonë. Duke qenë se Tomasi ushqehet vetë, mendova që të bëj një shpjegim të vogël për një produkt shumë specifik, edhe për një produkt që unë mendoj që është esencial që të nxjerrni fëmijës tuaj, siç janë drithrat. Drithrat Tomasi i ka ngrënë që ku ka filluar ushqimin solid e deri tani, se ka një perceptim pak të gabuar për fëmijët që hanë ushqim solid, mendoj që nuk hanë drithra, ndërkohë që po hanë. Thjesht ja hedhim si për ushqimin solid ose ja bëjmë në formë pudingu, në formë lëngu etj etj. Kështu që unë do t'ju tregoj disa nga drithrat që përdor Tomasi, ato më të preferuara të mia dhe Tomasit. Një gjë që dua të theksoj është nuk ka drithra të mira ose të këqija në përbërje, pra të gjitha janë të nevojshme për fëmijët, por normalisht mund të zgjedhim brendin që mund të ketë vlerat më të mira, kujdesin, kontrollin etj etj. Dhe për këtë do flas sot. Kështu që nëse ju interesoni një mamë e re dhe do të dish më shumë për këtë gjë, më ndiq sepse edhe në fund të videos ose nga mesi, ju kam treguar edhe një recetë që i bëj Tomasit me drithra. Atëherë Tomasi përdor këto lloj drithrash, drithrat e Holes, i ka përdorur që 6 muajsh edhe deri tani. I ka shumë qef. Më falni nëse jam kështu e ngjyrur, po ose pa hund, po realisht jam me hund. Sorry. Atëherë, ajo që të shpjegoja është që Hole ka drithra të ndryshme. Unë ja përdor të gjitha llojet e drithrave. Nuk është se ka një drithër që përdor më shumë se sa një drithër tjetër. Madje edhe te kopshti që është Tomasi, pavarësisht se është kopës që ka ushqimin e tyre dhe janë ushqime të përzgjedhura. Unë gjithsesi kam zgjedhur që drithrat t'ia çoj vetë. Drithrat e Holes. Ja, do të vendosej një mesazh këtu që ta kuptoni që vërtet e bëj këtë gjë, sepse realisht besoj në cilësinë e tyre, në vlerat që kanë, edhe në certifikimet që kanë. Kështu që prandaj zgjedh që t'ia çoj ushqimin e mëngjesit më saktë vet. Tani çoj ato Junior Cereal, janë këto këtu. Më pëlqen se janë pak për më të mëdhenj, për fëmijët që nuk bëjnë këtë metodën që bëj unë me Tomasin, janë idealet për pas moshës të përsaktuar këtu të paketimi. Unë ja kam përdojrë Tomas edhe më përpara se ajo mosh, ato janë thjesht mendoj për të informuar prindrit që të mos kenë frikë edhe për t'i uzuar pak në bazë të fëmijës. Sigurisht, drithrat janë tërë të para të gjëja që unë kam provuar Tomasit bashkë me frutat ose perimet, sepse dhe të shikoni nëse ka ndonjë alergji. Kështu që është mirë që ti provoni të gjitha, që të shikoni nëse fëmia ka ndonjë alergji nga ndonjë fiber, nga ndonjë grur etj etj. Kështu që provojani. Kjo që kam tani unë është whole grain cereal dhe nuk ja bëj fiks kështu, por edhe këtu ta tregon që mund ta bësh edhe në forma të tjera, mund ta hedhësh edhe sipër. Ka disa të tjera që mund edhe ti gatuash. Ajo që më pëlqen për disa prej drithrave të Holes është që janë sugar free, nuk kanë sheqer të shtuar, gluten free, që gjithsesi fëmijët mund të kenë probleme me glutenin, për ta hequr këtë si problem që në fillim, përdoren zakonisht edhe mjekët i rekomendojnë gjërat pa gluten për sa i përket drithrave. Ka edhe disa gjëra të tjera që janë dairy free. Janë organike, që për mua është shumë e rëndësishme, sepse normalisht do të dëshiroj që të jepja Tomasit gjën më të mirë ever, por derisa ne me problem gjëra, nuk ose ka ndonjë ndryshim të madh të marrësh cilësinë më të mirë me cilësinë që është meh. Nuk në çmime kanë fjalën, kështu që gjithmonë shkoj tek ajo që unë mendoj që është më e mira. Ne zgjodëm Holen për këto drithra sepse edhe qumshtin, siç na shikoni edhe këtu, ja përdorim të Holes dhe bën sens që të vazhdojmë me të njëjtën linjë. Ka gjithashtu edhe certifikimin CO2 neutral. Do t'ja shpjegoj edhe këtu se për çfarë bëhet fjalë, sepse nuk duaj që ta zgjas shumë videon që të bëhet pak e bezdisshme. Disa nga drithrat e tjera që janë është edhe mjeliorizit. Këto zakonisht që po tregoj këtu janë të preferuara të Tomasit.
këto të katërta. Më pëlqen që nuk kanë shumë gjëra brënde, pra janë shumë të thjeshta, praktike dhe të thjeshta për të gatuar, për të përdorur. Ka vitaminat e duhura, ka karbohidratet e duhura, siç e di fëmijët kanë nevojë për karbohidrate, për fibra, për ushqime të tilla, prandaj është shumë e nevojshme dhe domosdoshmë që të fusni drithrat e kushtimet e tyre sepse japin energji, ndihmon me sistemin e tyre imunitar, kanë vlera të papara për fëmijët, kështu që prandaj unë sugjeroj që ti përdorni. Ne ja alternojmë to pasit kur marron një pak o fillon pakon tjetër ose për shembull në kopësht ai ka pako tjetër që ju thashë ja zakonisht janë cereals, më parë ka qenë baby muesli, pastaj ka qenë junior muesli që bëhen me qumësht, mundi bëni me ujë, neve ja bëjmë edhe me qumësht almond, mund ta bëni me qumshin e zhirit, por mund ta bëni edhe me qumshin që kemi këtu të holes, këtë përdorim neve treshim, por nëse jeni përpara Thomas besoj se duhet përdorni të dyshit. Kështu që mund t'i alternoni, nuk janë të mërzitshme, nuk është se kanë një shije specifike që juve të mendoni që fëmia nuk do ta pëlqejë ose do ta pëlqejë. Zakonisht janë pothuajse të njëjta shije, vetëm se kanë vlera të ndryshme. Kështu që ju sugjeroj që ti provoni një herë njërin, një herë tjetrën sapo të mbaroj pakoja dhe në këtë mënyrë jepni vlera të ndryshme fëmijës tuaj, duke ja miksuar në ushqimet që ju xhaj bëni. Kështu nuk ka nevojë të bëni një ushqim fiks vetëm për këto drithra, mund t'i miksoni në ushqimet tuaja. Ajo dhe zdoj që bëhet me e thjesht. Unë tani do vendos një recetë të Thomasit që ja kam bërë dje në darkë. Zakonisht këtë e bërë në mëgjes, por duke që se në mëgjes Thomasit gjatë javës është në kopësht. Ja bërë në darkë që t'ju atregoj edhe juve si duket. To drithrat e holes, po edhe qumështën e holes mund t'i gjeni në Shqipëri edhe në Kosovë, sepse kam shumë mama që mund të jenë në Kosovë dhe thonë a mund të gjejmë nda aty, po mund të gjeni, kështu që është edhe më e thjeshtë. Gjithashtu ka edhe kavanoza të caktuar që ju mund të përdorni të holes, por do të sugjeroj që ato kavanoza për shkakun mund të hidhni nda aty pak drithra. Mos e teproni me drithrat, mjafton një lugë ose dy lugë maksimumi, se e di që duken sigurisht është shumë pak, po më besoni, është shumë, ka shumë vlera, kështu që nuk ka nevojë që ta egzagjeroni. Këto janë për shumë disa nga kavanozat e holes. I përdorim këto për shumë kur jemi në makinë dhe jemi duke udhëtuar dhe unë nuk kam gatuar diçka, ose kur kemi për shumë shumë pak ingredient në shtëpi dhe japim këto, japim kështu si pas si për bukës Thomasit, por nëse nuk keni me metodën që përdorën në ushqimeve solide, mund të hepini kështu siç është. Dhe këto mund t'i miksoni me drithrat. Shpresoj që t'i kem dhënë informacionin e duhur dhe nëse keni pyetje mund të më shkruani poshtë. Vazhdoni shihni në videon e radhës, shihni këtë recetën fantastike të Thomasit. Patim! Okay, I like it. Picasso.